Froon. Froon me tërbim. Pikat e shiut godasin xhamin e pengjereve, kurrizin e të zhveshurve, të braktisurve që ende rrugve. Bubullima buqet në qia me fort. Një koll e that ngurçon në krahërorin e sëmjerës. Përsëri koll, po më e fort. Gruaja s'ka më fuqi. Rëzdohet për tokë dhe drejton sytë nga qielli. Derdh lot, lot dëshpërimi dhe mëshire. As njeri u si bimset. Duart e tretura ngre lartë, por bjen përsëri. Nuk kanë fuqi. Përsëri koll. Koll është shoqëruar prej gjaku. Gjak i kuq i pangopur që si jep fuqi atij trupi lëngëmitar. Sytë pa shkëlqim mbyllen. Dhe drita është duke dal nga dal. Buzët rrin pak të çelura. Me një nënqeshje tallë se merr frym për herë të fundit. Kolla nuk dëgjohet më. Ajo triumfoi. Shiu vazhdon të bjerë dhe vadita të kufon pa kujdesi më të vogël. Dhe tani do ftojmë Haviola Rustemin për vjershën. Ja, unë. Ja, unë linda një ditë, ndodha pa dashur në këtë tokë, qela sytë për herën e parë në kasonën e vogël, shikova, por asgjë nuk kuptova. Ishte vetëm qenia time. U rrita dalë nga dalë, u bëra një fosh një vogël, gëzonja për çdo gjë që kisha përreth dhe qeshja me sendet e të tjerve. Më duke shenë si të mirë, ishte mos kuptimi. U lëkunda në djep, për një dore të zbet, u kapita në gjumë, për një zëri dëndë. Fjallë të bukura dhe plot dhendje, ishte fryma e dashurisë. Fulla fjallët e para, i shurdova për gjysmë, qesh në me mua dhe kënaqe ajo që më lëkunda. Ishte shpresa e nënës. Fillova e qanja kur ndija vidje, më dilnin lotët si qurë kur zhvitesha, gjatë spushonja. Ishte fillimi dëshpërimit. Fulla fjallët e para, i shurtova për gjysmë, ishte guximi parë. U rrita edhe më tepër. Qumshti i nanës nuk më mjaftonte. Buka e zezë nuk më pëlqente. Ishte varfëria e padukur. Renda jashtë, shikova diellin e ndritur. Renda pas fluturave dhe me këmbën e patitur, shkela mizat e dheut. Ishte trimëria ime. U mërzita vetëm dhe një ditë u rrethova për shokësh të moshësime. Qeshme, kënduan dhe mësova shumë fjalë që nuk e dija. Kaluan kohë dhe një ditë nuk u muan vesh. U rrahë më midis nesh. U shtri për tokë më i dopti, në qeshi më i forti. Ishte shoqëria e parë. Më shpun në shkollë, më vun një plakë për para edhe mëso më thanë. Të gjoja me vëmëndje fjallet e mësonësit. Habitesha, mendojësha se luma ju që është i madhë e i ditë gjitha. Ishte pa dituria ime. Kështu, u rrita në varfëri. Kalova fëmirin time me mundimet e nënës. U nuk i dhja. Akoma, nuk e kisha kuptuar barën e rëmë të jetës. Fillova më vonë rrugën e barsis. Më la në duar të njerëzve të ditur, ata më edukuan dhe më shpun në rrugën e drejtë. Rodiana në Vrisendër për promocin e Gokanarën nga ditë shkurë. Në poezi kam fituar çmimin e parë vjet në diaspor dhe autori ka vendosur titullin e poezisë Musin e Kokanarit, ka vendosur edhe titullin edhe librit të vetë, ulëmi poetik. I vogël isha, 8 vjeç, nuk dija që ishte faj, po aq i vogël që i qyteti, pinte ujë në një qezë, te krubineti poshtë buzës më shfaq, një dore butë e bardhë e një zonë me kapel dhe palto të zezë. Ndër vite në rrethin e dijeve, të krite perimetri pa diturisë, zmadhohej e mbushej qyteti me ndërtime,
mësova për armisht e të vjetrëtër shqiptaris, të përfëtëroja të spihet me kokan litar të shpuara nga pushkatimet. Mësova se zonja duar bardh me kapel dhe paltu të zes, që mëshoj etjen fëminore një dit kuriku, tun të laqe beton, grin të kovat me serën biskel, për pushtetin, pas ka qënë më armik se vet armiku. 10 orë punon të në kaz me lëpat, me se tërniteve, bloqeve, kazdanve të ziftit, dore bardhe dhejnë për sunata në pianoforte, patuja dhe kapelja dhejnë për konservatorin e Parisit. Ne ndërtonim kështjelë me grosh e bukë misternike, me skazmës, pushkës, fyllit të këngve partizane, me duar të bardha, të buta, patu të zezë dhe kapele, sonja armike, e vetëmuar në një stonë në lulishte, ledzon të poezije romane. Ju bo arkë mortë për së gjalli pushtet proletarit, katrani, betoni, barte akusia të nëzeta të serës, me duar të buta, të bardha, patu të zezë dhe kapele, shkojnë amë shimu si ne kokalari, si kur po shkon të tjep të leksione La Sapienza, e të ndishte konsertin e Vienës. Tisha një lune, zbardoj drita, lindi djeli, u bëtit, në shpirtin tim, ndjeva një gjithë re, ishte një pyetje që donte përgjigje. Së mbrëmshmi, më pyeti një zë, ç'është jeta? Hap syt për një qas, vështroj rotu, dhe asgjë nuk qej. Asë njëri nuk përgjigjet në vendin tim. Ulem dhe u përvishem librave, kërkon mendimin atyre që kanë shkruar, por dhe aty asgjë. Pa shpresë, largohet për vendit ku ndodhesha, e pa kënaqur e këmbët e mia. Ërëndër shqasëm, diçka shkeli më, një faqe e librit të vjetër. Ulem, e marë, e vështroj, dhe vetëm një fjalë këndoj, mos kënaqësia. Mendimet më turbullojnë, dhe më së fundi, më dukë si kur e gjitha të vërtetën, se jeta është mos kënaqësia, e drejtë, e pa gabuar. Të gjithë drejtësin si kur tisha, dhe unë gjithashtu. Jam njeri, më krijoi natyra duke më dhënë edhe tru, më mërviti në tokë, më bëri më të lartë se të gjitha shtazët e bimët, por me gjitha të nuk knaqem. I kërkoj vetes, t'jem kushtu, t'jem ashtu, si kjo dhe si ajo, dhe më së fundi e gjeta. Ti isha një luleare e vogël dhe me erë, të qelja në pranverë dhe në vjeshtë të vishë kësha dhe vetë minë time. Ti isha një lule vjollcë në mes të ferave, të shëndron një apa dukur, dhe një ditë të zbuluesha për duarve të dytërinjve, për e frike të larguar për njërzis do të më këputin. U të dhurueshe në një të njërë tjetër në shenë kutima. U të dëgjënë si të flisnin, fjallet e bukra dhe plot shpres. U të më thurin dhe mua disa vargjët e leta, për ju të dashuris. I të rëndafil i egrë, të mbinja me vare në ndojnë të riu, të mirë një pjesë në lotët, që të dhe derdhë me të tokë të ftohtë. Karafil i kushtë lëzdoja dhe me kujtes të vaditesha. Një dit, të vendohtesha në jakën e baltës. U të shëtinja dhe u rrugë të qytetit, dhe të kuptoja jetën një lëshare, dhe që të gjithë dhe vështrojnë atë dhe mua, që të dy që nga të bukur dhe të thoshtin. Dhe më së fundi, se tisha dhe tisha që paku një lule e egrë, me disë rrugës dhe kurve, pa kujdesin dhe tjerve. Dhe një ditë të shkelesha për një këmbë njëriu, burë ose grua. E di, por s'ka gjë, një lule isha dhe jo njëri.